I kur në një intervist tuaj në keni thënë që është çdo këngë është ka shijen e kohës së vetë. Po, ka është produkt i kohës. Produkt i kohës. Ka për ju një këngë që ka një shije të veçantë, të një kohe të veçantë? Kohës time. Kohës tuaj, pa dyshim. Kohës tuaj. Po, pa tjetër. Cila është ajo? E do një titullin, apo do një tingujt? Të dyja bashkë. Po, besoj, po të luani, kam përshtypjen publiku, duhet ta kuptoj. Do ta din të gjithë. Shkodrane që jam, them dy herë faleminderit për Lule Borën. Po çfarë ju kujton Lule Borë? Autori i kësaj ka qenë mësuesi im i parë i muzikës, Simon Gjoni, të cilën në vitin 49 është kompozuar kjo këngë. Dhe paktën çdo shqiptar e din. Por është përkthy edhe në gjuhë tjera. Në rusisht, kinesë, italisht, të, se i cili si mas vendit ku jetojnë, se në hapë shumë të shi. Po, me gjitha të është kanë që nuk harohet.